Thash, jo, jo, kemi dojnë, kemi fshitë të hangër, a, jo më rejtë që ka milojnë. Po ti më jona, pëse s'na prune diçka ëmbëlsie, sepse realisht shumë të shishme duke më prija kranit ato. Po ti shumë mire, ekipo. Unë nuk po pasasi me i kërku, po diçka bilit kështë siel dhe misjen. E vërtet, halos e kom njësë sezonën, rikëthejme me 27 orë kësmet, javën e ashme, duna me gjiru epizodën e parë gjatë javës, edhe... Po shpresoj që kemi me mëri, ma ndej, kur t'hi këtë botën e gatimi, sa shkom qenë shumë pushim, shumë gjatë, për shumë do të provësh diqka. O, pa tjetër, me shumë qef, me shumë knaci. Resul sfida e radhës për ty, është po e njëta, do më thonë, po jo me fjallë të njëta si të anës, jem fjallë tjera, dhe të shohem kreativitetin e Resul Sinani në këtë sfidë. Ka që të fështira që nga fjallës, po mëjshë me ditë kërqë. Liri, lepak, limon, ledhatim legislatur. Kjo rëfim, do më zdo, do të më bo në parlament. Në pas ka i dhe në pak me mal. Shko ka mali. Ajde, po i boj kështu një farë dhe miksi. Kjo legislatur, lidhje s'ka, me legislaturat e kalume, veç po e shiojnë ulljen në ato koltuqet e lëkurës që i kanë aty në parlament. Ama, fort kanë qef me qenë të ngjitu në aty si me lepak, mos me i largu prej karikave. Do t'ishte mirë, që me vërshu një shi madhë si ljumë, e me i largu të gjithë për aty, për marë do tjerë, sepse shumica për e tyre janë bëtë thartë si limon. Një disë madhë. Pavarësisht kësaj që unë përmenoj kështu, me gjitha të vëtusit e tyre po i ledhatajnë, edhe kanë me i matë gjatë aty. Kanë me mbajt në gjithën me lepak. Do me thonë, i përmendit gjitha fjallet. Wow, bravo, shumë bukur e realizume, por realisht nuk e edhe story imaginare, kjo tregim imaginare. Jo, këto fjallë që aty më qënë. Pati, pati të vërteta. Po, në realitet. Ana, sfida tjetër për ty, një pytje këtu. Hajde, vërhajrë. Se shohem se qëfar pyti po i qëllon, anës. Po shpresoj që jo shumë e vështira. Si ka qenë pusja juaj e parë, kum haru.